Bala e nisim bashk, na ke thënë zjedhja për vllaznin ishte më shumë çështje zemre, por mund të na tregosh diçka më shumë? Të drejtën, me vllaznin unë njoh personalisht gjithë, drejtuesët e gjithë dhe kishte kohë që ishim kontakte. Na thoi se çdo mërkato mbaj ftesa si shkodran dhe si ndoshta një nevojë për sulmin e vllaznisë që ishte në ato momente që vjen Shkodër, por mendoj që ishte momenti i durët, u bën gjitha gjërat bashkë për një projekt serioz nga ana drejtuesve të klubit, të gjithëve. Sigurisht gjen Shkodër dhe një ekip fantastik, mund të them, me lojtarë shumë të mirë dhe djem shumë të mirë, pasi pjesën më të madhe tyre i njoh personalisht dhe u bën gjitha bashkë, mund të them, për ta bërë kthimin Shkodër në këtë momente. Ndërkohë që ju keni pasur oferta edhe nga dy skuadrat e kryeqytetit apo jo, Partizani dhe Tirana. Përse nuk ju bindën dot, le ta themi kështu? Për thjesht më the muhabet e mërkatët, nuk është se duhet diskutu kjo pjesë tani, unë jam lojtar i Vllaznisë dhe jam shumë i lumtur për zgjedhjen që kam bërë. Po sa gola do të na shënosh deri në fund të sezonit? E ke një Ja, guxim që të na shiers të japësh një shënoj. shifër? Ja, shifra s'kam dhënë asnjëherë, pasi atë pjesë asnjëherë si dihet, mendoj që detyra ime është të bëj maksimumin në fushën e lojës, ta ndihmoj ekipin dhe nxjerr më të mirën time të mundshme. Pastaj pjesa e golave është një temë tjetër. Sigurisht që jam tu për shënuar dhe shpresoj të arrij të shënoj sa më shumë. Ndërkohë që këtu në Tibo Gol kemi edhe një personazh të cilin ju e keni patur edhe shok të dhomës, apo jo? Genti, mund të na zbulosh pak më shumë si është ky Përshëndetje, Bekim Bekim. Bala edhe jashtë fushës së Blerët? Përshëndetje, përshëndetje këndo. Sigurisht që Bekimi është një djalë fantastik dhe ardhja e tij tek Vllaznia, sigurisht përveç Vllaznia është një lajm i mirë edhe për kampionatin shqiptar, pasi dihet si e pasur e Bekimi, gjithashtu edhe karriera e pasur që i ka pasur edhe në Kombëtar, që është një fakt për të mos u harruar dhe sukseset dhe gëzimet që i na ka falur me fanellën e ekipit Kombëtar. E kam thënë dhe shpesh i fjalët për Bekimin janë të pakta, pasi ai ka marrëdhënie të mira me të gjithë, pa përjashtuar këtu edhe të gjitha skuadrat dhe të gjithë lojtarët të cilët kanë kontribuar në kampionatin shqiptar. Unë kam kujtime shumë të bukura me Bekimin. Fillimisht ku ai ka ardhur tek Tirana, kemi gjendur një dhomë bashkë. Kemi fituar edhe trofe bashkë, trofeun e parë kemi fituar në Durrës me penalti, ku unë dhe Bekimi ka qenë ndërneshtet e para. Bekimi ka qenë lojtar formacioni, për atë ndeshje unë kam zëvendësuar Karabecin në pjesën e dytë, ai zëvendësoi, të kemi hyrë njëkohësisht, ai zëvendësoi Peç. Në ka një moment kemi përmbysur rezultatin dhe shkoi ndeshja në penalti dhe aty fituam trofeun e parë. 3 muaj më pas në Korçë Bekimi na dha Superkupën, gol në minutën 100 dhe sa. Ka qenë para pak minuta para përfundimit të ndeshjes, po ashtu edhe një vit më pas përsëri Bekimin në Qemal Sava, përsëri kundër Korçës, i dha Tiranës një tjetër trofe, kështu që një pyetje kam për Bekimin. Duke qenë se ke dhënë kaq shumë gola dhe kaq shumë trofe Tiranës, do mu japësh maksimum, pa diskutim që do japësh maksimum, po shpreson të japësh edhe një trofe skuadrës së Vllaznisë? Mund të them shkruaj gjendot të përshëndes dhe të uroj sukses edhe dhe në punën e rrit është ta shikënisë në televizor. Si shta dhe Gentin, është ta du t'ja njësë kujtime të gjitha që kam kalu dhe Gentin gjithë e njojmë si një djalë dhe një sportist fantastik. Dhe që është shemull për gjithë që e njojmë, pavarësisht vështirësive gjitha që ka kalu, ka rritë thet i fort dhe t'ngrej dhe trofeu në kampionatin. Kthehemi te pjesa e trofeve, unë mendoj që e kam thënë edhe më herët, ardhen time në Shkodër e lidhen me fitimin e kampionatit aq shumë dëshiruar në Shkodër. Por për momentin jemi po flasim para ndeshjeve të kupës, por Vllaznia 2 vitet e fundit e ka fituar kupën dhe ndoshta është larguar ajo ai emocioni i madh i fitimit të kupës, pavarësisht se dhe kupa është trofe. Trofeu i dytë më i vlefshëm. Shpresoj ta kem fatin me këtë grup dhe me këto lojtarë që kemi për momentin të arrim të bëjmë realitet ande në gjithë shkodrande me fitimin e trofeut dhe të ne ta urojmë. Bekim, të përshëndes. Faleminderit ju. Përshëndetje. Mirë se vjen kampionati shqiptar dhe me të vërtet tani më kampionati shqiptar ka edhe një bomber të shtuar, bomber me botë madhe, jo vetëm për emrin, por mbi të gjitha për faktin, si që tha dhe Genti, për eksperiencen që ti ke. Ke fatin që te skuadra e Vllaznisë, siç e përmende, të gjesh një skuadër, një
ekip që prodhon shumë dhe furnizon mjaftueshëm zonën e rrepësisë, kështu që si e pret, si e ndjen veten, çfarë forme është vetë Bekimi për ta nisur, le të themi, me Vllaznin, si e ndjen ti veten fizikisht apo nga ana e formës? No, mund të them që ndihem mirë, pasi ndeshjen e fundit e kam luajtur në 25 dhjetor dhe nuk është një periudhë gjatë që jam pa u stërvit me ekipin. Unë jam stërvit individualisht gjatë kësaj periudhe për të marrë kondicionin fizik. Prej dy ditësh jam stërvit dhe me skuadrën dhe mendoj që fundjavë do jem gati. Pastaj sa zgjedh trajneri që të aktivizohem është një temë tjetër, por shpresoj që të jem maksimumin tim formës sa më shpejt jetë e mundur. A ke komunikuar me stafin e kombëtares? Tani më kemi edhe një trajner të ri të ekipit kombëtar. Na, kjo është një temë tjetër që asë çdo herë që bëj biseda apo flasim për këtë pjesë. Unë momentalisht kam marrë shkodër, jam i përqendruar te Vllaznia dhe shpresoj të bëjmë të mirën këtu. Kombëtarja është një temë tjetër, trajneri dhe stafi i ri urojnë shumë suksese dhe ndeshjet e marsit janë afër dhe sigurisht që për ta është një punë intensive për këto. E gjete numrin 9 të zëm. Zgjedhja për të marrë numrin 99 në Mosgaboj? Po i bëra 29 të bashk, por është dhe një numër që e kam përdorë më parë dhe dhe i dikun dihe mirë dhe më atë numër. Unë e di që ti driblon mirë edhe në intervista, ashtu si që në fush, po do të bëj një pyetje le të themi të drejt për drejt. Skuka e Gjigja, çfarë armësht forta kanë dhe si mendon se mund t'i rivalizosh në distancë? Sigurisht, përqendrimi jot është e Vllaznia, por duke ndihmuar Vllaznin do duhet edhe në thonjë za të rivalizosh me tonë në distancë. Janë dy djemë të ri që realisht kanë bërë shumë mirë këtë sezon. I kam pas dhe një periudhë, domethënë një grumbullim me ekipin kombëtar, kanë luajtur të dy dhe kanë treguar vlerat e tyre. Ju uroj shumë suksese që dyve dhe e curia mirë sigurisht që do ju jap një ndihmës akoma më të madh një spunt në karrierën e tyre. Unë nuk e kam rivalitetin me asnjë. Rivaliteti im është me veten, siç ka qenë gjithmonë dhe gjithë përqendrimi, siç thash, është shkodër të nis punën time këtu dhe tjerat janë gjithë në plan dytë për mua. A e ke një thirrje për tifozët, sidomos tani më që edhe ti ke ardhur, por edhe Vllaznia i gjeti sulmuesin, jo vetëm që është Balaj, po i gjeti sulmuesin që premton gole, le të themi, për vetë eksperiencën që ka. A e ke një thirrje për tifozët që të mos jenë, le të themi, periodik, dhe në momentin që Vllaznia ka një rrëshkitje këmbë në kampionat, zakonisht numri përgjysmohet, por mbështetja ka qenë gjithmonë e madhe, po a e ke një thirrje që të jenë gjithmonë numri 12? Mendoj që tifozët shkodran janë aty kur e ndjenë që ekipi realisht ka nevojë për to. Siç kanë qenë dhe situatat si kleshme që ato kanë kalu, stadiumi është mbush plot dhe ka lënë mbështetjen e tyre. Është e vërtetë që në Shkodër janë shumë emocional, ndoshta një humbje, dy humbje, e prish pak atë numrin e pranishme në stadium, por jam i sigur që me një ecuri të mirë do arrim shpejt të mbushim Lorogoriqin. Balaj, e mban mend të datën kur ke luajtur për herë të fundit me Vllaznin, kundër kujt skuadre në këtë stadion? Ka qenë dhe finalja kupës. Mos gaboj, ka qenë ndaj Apollonis, në Loni Papuçiu, ti ke shënuar në minutën e 61 apo jo? Jo, ka qenë ndeshje kampionati. Po, në kampionat, pikërisht. Dhe trajneri cili ka qenë? Po, ka qenë ndeshje kampionati. Në kampionat duhet. Po, trajneri i Vllaznis. Kemi qenë me Edi Martini. Okej, në qëfar minute e ke shënuar golin, e mban mend? Ka qenë ndeshja jote e fundit. Paka shumë ma fatë ju minu. Jo, ndeshja fundit në kampionat, ndeshja ime fundit në Vllaznin. Po, në kampionat po flasim. Finalja kupës. Po, në kampionat. Në kampionat kemi fituar 1-0, golin e thatë paka shumë minuta, 61. Po. Dhe nështë edhe për fatkesh pas asaj ndeshje dhe Apollonia ka radhe në kategorinë e parë. Në bajë mend dhe tërë. Bekim, cili është futbolisti më i mirë? Nështë emocionet e një trofeot jo të fitum atëherë me Vllaznin, kam ik nga Vllaznia me i finalet humur në Qemal Stafa, sigurisht
Atëherë shumë i dëshiruar dhe Kupa e Shqipërisë. Po ke mundësi që ta rikuperosh në këtë sezon. Tjetër. Tani jemi një situatë tjetër dhe dihet rëndësia dhe kërkesa vetme që kanë Shkodër që është kampionati. Mm-hmm. Mirë Bekim, cili është lojtari më i mirë me të cilin ti ke luajtur në skuadër dhe lojtari me të cilin je përballur? Në përgjithësi në të gjithë karrierën tënde, ëh, jo vetëm te Vllaznia. Po, në çose shohim në nivel internacional, pa. Kemi luajt me kombëtarët jep mundësinë përballesh me lojtarë të niveleve më të lartë. Po ma përmend një emër. Ka luajtur pak, kam luajtur pak dhe është edhe idhulli im, mund të them Cristiano Ronaldo. Ka luajtur kundër Pepes. Po. Dhe të gjithë e din atë bisedën mes teje dhe Pepes, apo jo? Në ndeshje ndaj Portugalis. Ajo mbetë gjithmonë. Po na e rikujto pak, na e rikujto për gjithë ata që e kanë harruar, se na pëlqen kur i rikthemi këtyre emocioneve të bukura. Është pyetje që bëhet gjithmonë çefe e Pepes. Do na e rikujtosh edhe një herë çfarë i tha? Jo, ishte thjesht ngacmime, pasi dije dhe karakteri dhe tipi i Pepes, domethënë, është lojtar agresiv që provon gjitha mënyrat që të nxjerr nga loja. Ne ishim 0-0, rezultat që na shkonte për 7, mund të them deri në ato momente, detyrat e trajnerit ishte që të markoja dhe në pjesën e organizimit lojës mos lija Pepen të avancionte me top, kështu që kishte vështirësi, normalisht donte të binte kontakt me topin dhe të ishte pjesë e lojës më shumë. Kishim ato ngacmimet, ato kërcënimet e Pepes që do të bëj kërkosh ndryshime nga këto. Unë që ngacmoja që dhe kam dëshirë të luaj afër teje, nga që jam dhe tifoz i Realit, që po luaj me një futbollist Real Madridit. Dhe pastaj kur bën golin, me shënimin e golit i thash gjatë ndeshjes, i thosha prit, domethënë do vi dhe momenti jon, ajo pjesë. Ja, thjesht e ngacmova, i thash gol, po golit pëlqeu tani. Dhe si për ironi, fatit më them ishte nga momente që pas një goli shënuar, Buzqeshi dhe Pepe. Mm-hmm. Balaj, po mirë, po futbolisti që ke qenë në të njëjtën skuadër, këtë do veçoja? Ashtë miku im më i mirë, mund të them në lojtar që pavarësisht nështë ta periudhës fundit, minutazhi që ka pas në kombëtare, mendoj që është në lojtar të më të rëndësishme të viteve të fundit, e kontributi i tij dihet në ekipin kombëtar. Kam pas fatin të luaj edhe në disa klube me të. Dhe loja tim përshtatet shumë. Nga si krosimet e tij dihen. Kështu që unë si lojtar zone kam arritur të shfrytëzoj në gjithë ekipet që kam qenë, ka krijuar shumë asiste për mua. Është lojtar dhe djalë fantastik. Pra po flasim për Odise Roshin. Ndoshta në tarmën do marrim Shkodër. E pikërisht për këtë do të pyesja, sepse ju kemi parë shpeshherë që nuk ndaheni nga njëri tjetri. Realisht, mund ta merrni tek Vllaznia Odise Roshin? Do. Është herë të them, ai po kalon një periudhë shumë të mirë, po lut gjithkohon në Turqi dhe ju uroj shumë suksese në tarmën, pse jo. Të luaj nivele më të larta. Të ardhmë si dihet asnjëherë. Sigurisht që në çështë vjen mundësia për të kthyer në kampionatin shqiptar. Mendoj që Shkodra do ishte destinacioni i parë për të. Dhe duke të patur edhe ty, do ishe mjaft bindës, apo jo, për ta marrë firakun aty. E ka nga të smullë dhe tifozat Shkodranë, pasi një postim që nëzora unë, a i muroj për firmosin e ardhën e këthimin tim Shkodër, a i kumend e dishin kur po vjenë edhe titësh. Mirë me që po flisnim për Roshin, edhe një pyetje balajt, cili nga futbolistët i mungon aktualisht kombëtares? Nuk mund veçoj që i mungon një lojtar i caktuar me ekipin kombëtar. Mendoj që kombëtarja për momentin ka një grup fantastik lojtarësh. Mm-hmm. Rezultatet janë ato që bëjnë diferencën në fund, mendoj që dhe me ardhin e trajnerit të ri, do ketë ndryshim fryme në ekipin kombëtar deri diku dhe në çës arrim ti marrim çdo lojtar i maksimumin, mund të bëhemi një ekip që mund të arrim realisht ato nivele që arritëm, ndoshta edhe më shumë. Mm-hmm. Mirë, edhe pyetja e fundit, ke patur ndonjë ofertë nga një skuadër
e madhe që për X arsye ajo marrveshje nuk është arritur dhe që ju ka mbetur peng? Sigurisht që ka pas periudha gjatë karrierës time, unë mund të them lëvizja ime nga Kroacia në Rusi. Pastaj në Rusi në 10 ndeshje shënova arrita që në 8 gola dhe në janar ka pas oferta nga ekipe nga më të ndryshmet. Dëshira e presidentit në Rusi ishte që qëndroja deri në verë. Po cilat ekipe Balaj? Mund të them që në stadion kam pas scout nga gjitha ekipet e Bundesligës. Mm-hmm. Pasi kampionati kroat ndiqe gjithmonë nga scout gjerman dhe ecuria që kisha në Kroaci e vazhduar dhe në Rusi hapi rrugën e një lëvizje që pavarësisht se nuk u bën realitet pas një dëmtimi që kalova në gjuhë në Rusi, por të janë pjesë sportit dhe sigurisht që nështë anë gelin deri diku në mendje. Sepse por, kam lexuar diku që ke qenë me Roshin shumë afër edhe kalimit e Paris Saint-Germain, mos gaboj apo jo? Jo, me Roshin ajo ka qenë reale, pasi me Roshin moshë vogël, mund të them të 17 vjeç kemi qenë të dy. Kemi pas një lloj testi te Paris Saint-Germain, por dhe ekipi i dytë i Parisit. Mm-hmm. Po pse nuk ndodhi kalimi? Një ndeshje miqësore, arrita të shënoi unë, shënon të Roshi, mori një penalti dhe u bë kërkesa që të ishim pjesë ekipit të 2-2. Por do ishim lojtar gjysmë profesionist me një pagë minimale, që për ne nuk ishte rëndësishme fare ajo pjesë. Por nuk u bë mundur blerja kartonit. Domethënë ideja ishte që të qëndronim te ekipi i dytë dhe nëse do firmosnim si profesionist e kalonim në ekipin e parë, pastaj do bëj pagesa. Gjë që atëherë nuk u gjet zgjidhja, nuk u gjet mënyra për ta realizuar, pasi e dihet në kampionatin ton ideja ishte që të shiteshim të dy dhe klubi të arrinte të arktonte direkt financat që duheshin. U kthyem në Shqipëri, Roshi u bë marr, shkoi në Gjermani, unë vajta në Turqi dhe gjërat dihen pastaj si rrolle. Mm-hmm. Mirë e kuptoj. Mirë Balaj, të falenderoj shumë për intervistën. Ndërkohë edhe nga çmimi i fundit, kur po bënim këto provat, më thatë që të thash do më thuash diçka pikante dhe më pyetët për sportin apo jashtë. Tani ne e dim që ti je edhe bomber jashtë fushës, do na thuash ndonjë gjë? Sot jemi mbledhur për sportin, kështu që të rrim në këtë kuadër. Okej, mirë, të përshëndesim dhe shumë suksese te vllaznia.